Një ditë pas grabitjes në argjendarinë e tij, ku i mbeti e plagosur bashkëshortja, Ervin Shllaku deklaron se në bilancin e bërë, grabitësit kanë mundur të marrin rreth 2 deri në 3 kg flori. Jashtë kamerës ai rrezon alibin se grabitësit me skafandër dhe motor të jenë të njëjtët persona që tentuan ta grabisin rreth 1 vit e gjysmë më parë, pasi sipas tij këtë herë grabitësit kanë qenë më të dobët dhe me trupa më të hollë, krahasuar nga hera e parë. Por ai thekson se vlera monetare e grabitjes këtë radhë ka përshifrë nga 80 në 100 milion lek. Shllaku thekson se në momentin e grabitjes ka qenë brenda shtëpisë së tij, pas dyqanit të argjendarisë, por një prej mundësive që mund të kishte policia më shumë, pavarësisht mbi 20 shoqërimeve të bëra, ishte kamera e sigurisë brenda në dyqan, ku ai deklaron se nuk ka funksionuar, pasi regjistrimet e ditëve më parë kishin mbushur hard-diskun dhe kamera nuk ka regjistruar asgjë. Por Ervin Shllaku deklaron se dy grabitësit janë mundur të fiksohen nga kamerat e kryqëzimeve në rrugë, duke ardhur nga medreseja drejt dyqanit të tij që ndodhet pranë zonës së njohur si Selvia në rrugën e Dibrës. Megjithëse dyqanin e kishte të hapur ditën e sotme, ende në xham ishin shenjat e një grabitje, e cila përsëritet për të tretën herë për këtë familje, por hera e fundit me pasoja, duke i plagosur bashkëshorten dhe dëmtuar ekonomisht nga shuma e grabitur.